Arditja, e kishte rikthy Edin. Arditja e kishte rikthy Edin. Po, kishte ekzistu mundësia atë natë, se masi që e bom krejt llom puna e zarfit zi dhe s'kishim mundësi, po të kishte ekzistu mundësia, të kishim opcion, se mo vetëm fillun me ardhë vendime drejt për së drejti vetëm pi vllaut madh, atëherë sigurisht, do me thonë me gjithë zemër edhe Zoti e din, që e kisha rikthy se edhe në prime unë edhe nuk reagova, pavarësisht edhe fjalëve edhe fyerjeve të tij ndaj meje pa asnjë arsye, unë me që jemi me një lojë, unë s'i marr gjanat afër zemrës si dikush këtu, edhe mrenda një loje, sigurisht që pa asnjë diskutim se atë natë mu ka një zoni kur kom thonë, ishalla janë votat për mu kthy, në mesin e krejt atyne që ja kanë dëshiru kthimin, sigurisht që në mënyrën më të sinqertë edhe me gjithë zemër e kisha rikthy Edin. Pse jo? Dhënë 20.000 euro dhe për Edin? Po. Wow. Hell no. Unë asnjë që del se Kishte qënë kështu e kishte thënë me ka. Lej muhabetet. Jo, 2 javë Jo, me lej ditë, muhabetet. për ta thënë këtë shefe. Unë e di. Ti lej muhabetet.